Përpos qajt me qumsht, autobusave të kush dhe James Bondit, Britania e Madhe shquhet për sistemin e edukimit të cilësisë më të lartë. E ky për herë të parë mundësohet në Prishtinë, në British Faculty of Business, në programe Bachelor dhe MBA, në studime biznesi. Jo vetëm që merr diplomë nga Staffordshire University në mes të Prishtinës, por edhe merr diturinë e njëjtë sikur në Britani, në gjuhën angleze me program identik edhe mësim dhënësit më të shquar nga atje. Edhe krejt kjo, ma lehtë për çepin. Only with us, UK degree, British Faculty of Business, Prishtina.